Irani është shumë i madh si Izraeli gjeografikisht dhe ka një popullsi për 90 milion banorësh, thjesht 10 herë më të madhe se Izraeli, por kjo nuk përkthehet në fuqime të madhe ushtarake. Republika Islamike ka investuar shumë në raketa dhe dron dhe ka një arsenal të gjerë të vetin, ndërsa ka furnizuar edhe lëvizje të ndryshme si ato Hezbollah në Liban dhe rebelët Huthi në Yemen. Ajo që i mungon është një sistem modern mbrojtjes ajrore dhe avion luftarak. Rusia dyshohet se po bashkëpunon me Iranin për të përmirësuar këto, në kombim të mbështetjes ushtarake që Teherani ka ofruar Moskës për luftën e saj në Ukrainë, kryesisht me dronët e tipit Shahed, që Rusia ka nisur të prodhojë edhe vetë. Si për të bërë kontrast, Izraeli ka një nga forcat ajrore më të avancuara në botë. Konkretisht, shteti hebre ka 14 skuadrilje avionësh, përfshirë ato të llojeve F-15, F-16 dhe modelin e fundit F-35. I pakapshëm nga radarët. Gjithashtu Izraeli ka një eksperiencë shumë të gjerë si Irani në kryerjen e sulmeve nga brenda territoreve armike. Sulmi iranian në fundjavës erdhi pas një sulmi ndaj konsullatës iraniane në Siri në fillim të muajit, ku humbën jetën dy gjeneral të gardës revolucionare dhe 5 oficer të tjerë.